Mediat greke ka raportuar detajet të tira lidur me ngjarjen e rënd të vrasjes si një 33 vjeçari shqiptar nga një 50 vjeçar po shqiptar për arsye se i riu kishte abuzuar seksualisht me të bijin që kur ajo ishte vetëm 9 vjeç. Sipas deklaratave të avokatit të 50 vjeçarit, vajza tashmë në moshën 18 vjeç ka pranuar se 33 vjeçari që ishte vëllai i njerëkës së saj e ka përdhunuar në shtëpinë e tyre, ku ai hynte e dilte lirshëm si njeri i familjes. Vajza ka bërë të ditur se 33 vjeçari kishte nisur ngacmime seksuale ndaj saj kur ishte 9 vjeç, ndërsa përdhunimi ka ndodhur në moshën 12 vjeç dhe ka vijuar deri në 14 vjeç. Prej një viti vajza ndodhej vazhdimisht në kërcënimet e të riut që kërkonte para prej saj, duke i bërë presion se do i dërgonte familjes video intime që ai kishte filmuar kur abuzonte me të. Ja ati vajzës e ka marrë vesh për abuzimin seksual të vajzës 3 ditë para se të kryente vrasjen. Avokati thotë se 50 vjeçari ishte telefonuar nga pronarët e shtëpisë se vajza nuk kishte bërë pagesën e qiras. Ndërsa më pas kanë mësuar të vërtetën se ku shkonin paratë që ajo kërkonte vazhdimisht, vajza ka rrëfyer se çfarë kishte ndodhur, por pa treguar emrin e 33 vjeçarit. Pasi kanë vendosur të denoncojnë në polici dhe pas këmbgulljes së atit, vajza ka treguar se kush ishte personi që e kishte përdhunuar. Më pas i ati ka parë edhe mesazhet që i dërgonte vajzës dhe sipas avokatit, 50 vjeçari mund të ketë vendosur të kryej vrasjen në gjendje të rënduar psikologjike. Për ngacmimin seksual të 18 vjeçares kanë pasur dijen i motrat e saj, por nuk e dinin se për kë bëhej fjalë.